për të zhvilluar. Po, kanë kaluar disa ditë në fakt, megjithatë unë do doja një koment nga ana juaj sa i përket rrëzimit të kërkesës së SPAK-ut për heqjen e imunitetit të zëvendës kryeministres Belinda Balluku dhe reagimin që pasoi më pas nga ambasadat e huaja, përsëri për ta lidhur me atë se çfarë ndoshta Partia Demokratike beson dhe shpreson që kryeministri Edi Rama nuk i ka më mirë marrëdhëniet me ndërkombëtarët. Mendoni se kjo çështje vërtet ka ndikuar? Atëre, e para është ta ndajmë çik pritshmërinë apo qëndrimin e Partisë Demokratike nga realitetet. Këtu nuk bëhet fjalë për një marrëdhënie sepse shpeshherë në politikën shqiptare, por besoj edhe në opinionin publik me dashje, përcillen marrëdhënie individuale ose përcillen marrëdhënie shtetërore pozitive si merita individuale të një personi dhe në rastin konkret të kryeministrit. Në marrëdhënie ndërkombëtare ose në marrëdhëniet multilaterale me Bashkimin Evropian apo dhe bilaterale, e rëndësishme mbi të gjitha është ruajtja e principeve dhe ruajtja dhe zbatimi i detyrimeve që Shqipëria ka në raport me me Bashkimin Evropian vetvete, por edhe në aspektin e marrëdhënieve diplomatike. Pra, nuk është se marrëdhëniet acarohen midis një individi në vetvete dhe një shteti, por acarohen në kontekstin e mospërputhjes dhe mospërmbushjes së detyrimeve që burojnë nga kërkesa jonë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Dhe sigurisht që në raport me pjesën demagogjike, pra shfaqjen e një kryeministri i cili është pro dhe mbështetës i flakt i reformës në drejtësi, i dhënies së kompetencave të plota të sistemit drejtësisë dhe mos ndërhyrjes në punët e brendshme të sistemit drejtësisë, kemi një ndryshim 180 gradësh në rastin Balluku dhe kemi një kryeministër i cili tashmë ka hequr gjuhën përkëdhelse, por ka nxjerr kamzhikun ose dajakun në raport me SPAK apo dhe vendimet e gjykatës të krimit dhe kundër krimit dhe korrupsionit. Pra në të gjitha këto raste ne shikojmë që kemi një deviancë të thellë, pra sekondër e thash 180 gradë të zotit Rama dhe pa diskutim që një qëndrim i tillë ose një ndryshim i tillë ndikon detyrimisht në raportet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, pra me strukturat që merren me çështjet e integrimit dhe në të njëjtën kohë sigurisht ndikon pasaj edhe në rolin edhe në qëndrueshmërinë politike të zotit Rama në raport me vendet e tjera të Bashkimit Evropian apo dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk besoj që është diçka që do kaloj lehtë, por jo në kontekstin e një marrëdhënie personale ose të personalizuar, por në aspektin e bashkëveprimit dhe ndërveprimit shtetëror. Ku sigurisht Partia Socialiste dhe vetë kryeministri Rama pasaj marrin kostot që atyre ju takojnë nga ky lloj qëndrimi. Sa i takon pjesës tjetër që Partia Demokratike uron, shpreson apo konstaton që këto marrëdhënie janë prishur, unë besoj